Ish ministri i transporteve Edmond Haxhi Nasto dëshmoi për më shumë se një orë në prokurorinë e krimeve të rënda lidhur me tenderat e rrugëve pas arrestimit të ish zyrtarëve të autoritetit rrugor shqiptar. Pas daljes nga organi akuzës, Haxhi Nasto nuk dha shumë detaje nga shpjegimet që kishte dhënë para prokurorëve. Si drejtues politik i ministrisë, ish drejtues politik i ministrisë transporteve të infrastrukturës gjatë një periudhe të zhvillimit të këtij projekti. Prokuroria e krimeve të rënda dyshon se në aferën korruptive me rrugën Tiranë-Elbasan, kosto e të cilës arrin në 54 milion dollar, janë përfshirë edhe ish zyrtarë të lartë të Ministrisë së Transporteve, por deri tani nuk ka akuza zyrtare për ndonjërin prej tyre. Për abuzimet, në pranga përfunduan ish kreu i autoritetit rrugor shqiptar Dashamir Xhika, si dhe dy ish zyrtarë të tjerë. Sipas akuzës, ish zyrtarët e arrestuar kishin bërë 12 amendime kontratash, duke shmangur këshillin teknik të autoritetit rrugor shqiptar, si dhe bordin drejtues, të cilët janë të vetmet organe të cilat mund të marrin vendime të tilla. Hetuesit dyshojnë se nëpërmjet këtyre amendimeve kishin urdhëruar financime të pajustifikuara për punime të cilat nuk ishin kryer, ndërsa paratë për to ishin marrë në formë korrupsioni.